Kosova po përgatitet për një hap të rëndësishëm në përforcimin e kapaciteteve të saj ushtarake. Në bashkëpunim me Turqinë, është në negociata për të blerë 60 automjete të blinduara nga FNSS Global. FNSS Global, një nga prodhuesit kryesor të pajisjeve ushtarake në Turqi, ofron disa nga modelet më të avancuara të automjeteve të blinduara në botë. Automjetet e blera nga Kosova do të jenë të tipit AC-15, një mjet shumë funksional i përdorur si APSA transportues i personelit të blinduar dhe IFV mjet luftarak për këmbësorin. Ky model ka një reputacion të shkëlqyer për mobilitetin e tij të lartë, sigurinë për ekuipazhin dhe aftësinë për të operuar në terrene të vështira. Konfigurimet e ndryshme të automjeteve që Kosova pritet të marrë do të përfshijnë armë të sofistikuara, pajisje mbrojtëse moderne dhe teknologji komunikimi të avancuar, duke përmirësuar kapacitetet operacionale të forcës së sigurisë së Kosovës. FNSS ka bashkëpunuar me shumë vende të tjera për modernizimin e flotave të tyre ushtarake, dhe tani Kosova është në rrugën drejt përparimit të saj ushtarak. Ky është tranzicioni i përparimit ushtarak të Kosovës dhe me këtë marrëveshje historike që pritet të forcojë mbrojtjen e vendit tonë.